Ministri i Shëndetësisë Iliri Beqaj edhe pse i rrethuar nga protestat e mjekëve dhe infermierëve, nuk ka ndërmend të rriqet nga testimi i bluzave të bardha, sepse sipas tij, ai nuk cënon punën e tyre. Nga procesi testimit nuk ndryshojnë marrëdhëniet e punës, nuk ndryshon shpërblimi ekzistues që infermierët marrin, nuk ndryshon dhe e drejta e ushtrimit profesionit. Janë tre gjëra shumë të rëndësishme, të cilat është pretenduar se mund të cënohen dhe përpasoj të kemi cënim të sigurisë juridike. Por ndërsa ministri i Shëndetësisë ka vijuar të këmbgul për testimin, mjekët e kanë zhvendosur protestën për herë të parë, para zyrës së kryeministrit Edi Rama. Drejtuesit e protestës reaguan për marrëveshjen kolektive të firmosur midis Ministrisë së Drejtësisë dhe Konfederatës së Sindikatave. Ky jemi për një mesazh të thjeshtë. Nuk jemi për grupime personale, individuale, si kurse është Kol Nikola, që shkon në emër të nuk e dikujt, për askujt të punojtë të Shëndetësisë. Ne kemi përfaqësin tonë dhe po jemi në procese legalo-administrative për përfaqësuar vetën tonë në mbrojtje të ligjit, të autonomisë tonë. Ne nuk jemi kundra testimeve si koncept, por jemi kundra testimeve nga institucione që nuk kanë tagër ligjor. Si çdo ditë, protesta e bluzave të bardha ka zgjatur rreth një orë edhe në ambientet e QSU-s në kryeqytet. Protesta e bluzave të bardha ka pasur gjithashtu edhe në Vlorë, Fier, Lushnjë dhe Durrës.